Për duke pa formën aktuale, sa larg është rini këtë Brazili, jashtë tifoz blokut? Tani kemi një kolekt për bashkët që në sfidon, në shkrua, në Gjensili, dhe thot që Brazili shkon dhe në qerek finale, thot, ndërko Anglia, për Anglin thot it's coming home. I themi që nuk ka të drejta as pak, edhe me që edhe kërkon të edhe bast që Brazili skualifikohet shumë shpejt, i themi që s'ka të drejt në këtë mes edhe pranojmë bastin. It's coming home, ka një gatim dhe kadë që. Nuk janë në pushtet më të mira për thënë it's coming home. Joyce, jemi ka 4 dekada, mos ka bërë për gjithë si. Unë të zbogit kam. Kurse ne jemi shumë pra një fitore të 6. Tani, ideja është që çdo tifoz e dëshiron fitoren e... Kjo është kombëtare, ne jemi rast i popujve relativisht të vegjil në futbol, jo se s'po bëj krahasim kombesh, edhe kësisoj çdo kush që ka një simpati për një kombëtare të sektor, do donde të fitonte. Megjithatë, unë besoj shumë tek fair play, tek sporti ta mëson dhe këtë, domethënë që t'i japësh dorën më të mirit dhe e rëndësishme është fitojmë i miri. Nëse fiton Brazili do të jetë dy fish kënaqësi, por uroj që të fitojë ai që e meriton. Okay.